Qeveria shqiptare shpenzon mesatarisht 21 milion euro, 2.3 miliard lek në vit për shërbimin e dializës, gati sa 5% e buxhetit të FDSKSH, Fondi Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor. Për kontrolli i lartë i shtetit gjatë një auditi që bëri për cilësinë e këtij shërbimi, në 13 indikatore, 8 prej tyre i vlerësoi me rrezik të lartë me ndikim negativ në jetën e pacientëve. KLSH-u rriti se shpenzimet publike për shërbimin e hemodializës nga 2016 në 2022 u rritën me 43%, duke arritur në 2.3 miliard lek. Prandaj pacientët nuk marrin shërbimet e duhura, edhe pse është aktivizuar një koncesion i posaçëm për këtë qëllim. Në Shqipëri, shërbimi i hemodializës është i ofruar dhe kryet nëpërmjet tre mënyrave. E para kryet nëpërmjet paketave të shërbimeve shëndetësore që financohen nga FSDKSH, i cili lidh kontratë me spitale publike dhe jo publike për rastet që janë përtej kapaciteteve mjekësore të institucioneve shëndetësore publike. Konkretisht, nëpërmjet këtyre kontratave, pacientëve u ofrohet shërbim në QSUNT dhe në tre spitale. Seanca e dializës që financohet nga FSDKSH në bazë të protokolleve të miratuara përfshin ekzaminimet e nevojshme biokimike, klinike dhe mikrobiologike dhe kryerjen e procedurës. E dyta, kryet nga klinika e nefrologjisë dhe klinika e dializës në QSUT. Ky shërbim kryet nga klinika e nefrologjisë dhe klinika e dializës për pacientët kronik të cilët janë të hospitalizuar në QSUT, si dhe për të gjithë pacientët me raste akute nga gjithë Shqipëria apo raste të tjera të veçanta. E treta, kryet nga PPP të hemodializës me kontratën koncesionare në 2016, ndërmjet MSHMS-s dhe shoqërisë tregtare Dia Vita për ofrimin e shërbimit të hemodializës. Realizohet kryerja e këtij shërbimi në 5 qendra pranë spitaleve rajonale Lezhë, Shkodër, Elbasan, Vlorë, Korçë. Objekti i kontratës së koncesionit PPP është ofrim nga ana e shoqërisë koncesionare, përkundrejt një kostoje prej 11.203 lek për seancë. Koncesioni i dializës ofron shërbim për vetëm 31% të pacientëve me dializë, e pjesa tjetër kryhet nga spitalet private dhe QSUT. Kontrolli i lartë i shtetit konstatoi se ka mungesa në menaxhimin e sëmundjeve të veshkave në fazën e fundit në Shqipëri, veçanërisht në hemodializë. Mungojnë udhëzime dhe procedura për regjistrin kombëtar të paketave të hemodializës dhe politika, udhëzime dhe kritere për vendosjen e avistulave dhe grafteve në fazën e paradializës, në përputhje me standardet dhe praktikat e mira ndërkombëtare. Sipas KLSH-s, këto mangësi ndikojnë në cilësinë e trajtimit dhe në shëndetin e pacientëve me sëmundje të veshkave, si dhe uljen e shpenzimeve për këto aktivitete. Qeveria ka lidhur kontratën e koncesionit me SHK Dia Vita me afat 10 vjet për një pjesë të shërbimit dializës me kosto 11.203 lek. Një pjesë të kësaj kostoje e zë vlera e materialeve të konsumit që përdoren gjatë një seance dialize. KLSH vëren se edhe nëse nuk realizohet numri i seancave të parashikuara në kontratë, koncesionari do të paguhet edhe për seancat e pakryera. Pagesa e një seance dialize të pakryer me çmimin e plot, pas zbritur materialet e konsumit, rrit fiktivisht koston për njësi të shërbimit të dializës. Në bazë të kontratës së koncesionit, në 5 qendrat e koncesionarit nuk kryen seancat e dializës për raste akute të sëmundjeve të veshkave. Pacientët nga të gjithë rajonet e vendit me raste akute të veshkave shkojnë dhe marrin shërbim në QSUT. Nuk bëhet identifikimi i disa pacientëve kronik të cilët janë projektuar që shërbimin do ta kryen pranë qendrës së dializës së koncesionarit, por kanë zgjedhur që shërbimin ta kryen pranë qendrave të tjera të dializës që mbulohen nga spitali jo publik, çka krijon premisa për pagesë të dyfisht të një seance dialize. Reinvestimi në pajisje mjekësore do të bëhet 100% dhe do të fillojë në 4 vitet e fundit. Koncesionari nuk ka filluar të reinvestojë në pajisje mjekësore, edhe pse kontrata e koncesionit është futur në vitin e tretë të zbatimit. Pajisjet mjekësore pas përfundimit të kontratës do të mbeten pronë e spitaleve publike. KLSH vëren se qendrat spitalore të kurimit të pacientëve me hemodializ rezultojnë prezent njësër problemesh të cilët prekin në mënyrë direkte shëndetin e pacientëve. Një pjesë e stafit të mjekëve specialist është i punësuar në spitale shtetërore, çka sjell si pasoi mungesën e tyre të vazhdueshme pranë pacientëve që kryen hemodializën, si dhe punësimi i tyre me kohë të pjesëshme, duke sjell kështu një ulje të nivelit të kërkuar të shërbimit për pacientët në qendrat e shërbimit të koncesionit. Mungesat e evidentuara në stafin mjekësor dhe atë mbështetës në qendrat e shërbimit të koncesionarit, si për shembull mungesa e mjekëve specialist në endokrinologji, gastroepatologji, radiologji dhe kirurgji vazal, mungesa e dietologut e mjekëve laborant, e teknikëve të pajisjeve mjekësore si dhe e shoferëve të ambulancave, mund të vështirësoj menaxhimin e situatave emergjente dhe trajtimin e përgjithshëm të pacientëve, raportohet më tej, marr nga Monitor.